Shikues ndëruar, ju përshëndesja të këshiemi edhe në këtë puntat të fundit për këtë vit, por sigurisht nuk do mund të linim pa i kushtuar edhe këtë emisioni për rëndësi çështje së Kosovës, si një çështje që lidhe drejt për drejt pra me impaktin në rajonin e Ballkanit, ku më në fund duket se Serbia po përballet me opozitën brënda vëndit, por edhe me ndërkomtarët për shkak të zjedheve të paregullta që u zhvilluan në Serbi. Fillimisht do ndjekim një serë dhe do kthehemi për të prezantuar të ftuarën e ditës. Eksperti austriak Gunther Feilinger, duke folur në lidhje me situatën e sigurisë në Ballkan, theksoi se Bashkimi Evropian duhet jetë gati të përgjigjet Serbisë nëse ajo tenton të nisë luftë në Bosnjë e Hercegovinë dhe Kosovë. Ai bëri apel edhe ndaj Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi që të përgatiten për t'i treguar Serbisë se nuk mund të kryej aksione ushtarake me qëllim ndryshimin e kufive. Duhet të mbështesim ndryshimin e leadershipit në Beograd dhe në të gjithë Serbinë. Njohja e Kosovës nga Serbia duhet të jetë pa diskutueshme, por duhet përgatitemi gjithashtu për luftë nga Serbia në Kosovë dhe në Bosnjë, pasi regjimi i Vučićit është shumë i rrezikshëm. Duhet të mbrojmë Kosovën dhe Bosnjën përpara se të bëhet shkëputja e Republikës Srpska. Të gjithë ushtritë e Ballkanit duhet të jenë të gatshme për të mbrojtur Kosovën, sidomos ajo e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, dhe t'i tregojnë Serbisë se një gjë e tillë nuk mund të bëhet, theksoi Feilinger, duke shtuar se për Serbinë skenari më i mirë është të shkëputet nga Rusia. Nuk duhet që Serbia të kthehet në Bielorusinë e Ballkanit. Në zgjedhjet e fundit në Bielorusi, Lukashenko i humbi zgjedhjet, por ai vazhdon të jetë në pushtet. Serbia sot është Bielorusia e re, ajo armatoset dhe është në ndikimin politik rus, dhe e tillë ka qenë që në vitin 2003, me vrasjen e kryeministrit serb Zoran Gjinjić, tregoi Feilinger. Eksperti austriak tha gjithashtu se Serbia nuk është bashkuar sanksioneve të BE-s, ka marrëdhënie tregtare me Rusinë dhe ka një qendër në Nish që konsiderohet qendër humanitare, por në fakt është një bazë ushtarake ruse. Është një lidhje shumë e rrezikshme dhe një moment problematik. Ndaj të gjithë duhet të jenë gati dhe kjo vlen për Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi, tha analisti austriak. Feilinger theksoi gjithashtu se dy javët e ardhshme do të jenë të vështira për Ballkanin dhe apeloi që SBA-t të shtojnë trupat dhe t'i tregojnë vendin Serbisë nëse ajo do të bëjë përpjekje për të pushtuar territore. Dy javët e ardhshme do të jenë shumë të vështira. Rusia do që të ketë Serbinë gjithmonë në anën e saj dhe deri tani ka qenë e suksesshme, por dhe vetë Rusia është në prag të kolapsit ekonomik dhe gjëja e fundit që asaj i duhen janë sanksionet nga Serbia. Prania ruse dhe bashkëpunimi që u po ofron Serbia përbëjnë në rrezikun më të madh në Ballkan. Serbia kërkon ta kthejë Kosovën në një lloj Donbasi, ndaj duhet një prani më e madhe e trupave të SBA-s në Ballkan për t'i treguar Serbisë se çdo përpjekje për të marrë territore do të ketë përgjigjen e merituar. Kjo është mënyra e vetme për ruajtjen e paqes, tha eksperti austriak. Mirë kemi ndjekur insertin dhe sot do të kemi në lidhje Skype gazetaren Hana Loaj. Hana, të përshëndes, faleminderit që jemi në këtë punat fundit të aktualitet. Përshëndetje Griselda, faleminderit për ftesën dhe është ndjenjë e veçantë jemi juve në puntatën e fundit për vitin 2023. Jo, falenderojmë. Hana, do ta nis direkt me insertin që sapo dëgjuam. Duket pra si një lloj alarmi në Bruksel për ato që ndodhi edhe në Beograd. Si po i lexoni ju këtë situatë atje? Sa i përket qasjes së Brukselit, e mira ose jo vetëm e mira, po e udhës vetë që negociatet e më të qeshme të Serbisë për integrimin e saj, konform aspirimit të saj që më bë pjesë e Komitetit Evropian, më u shkëput ose më u ndal, për asku sa Serbia dhunon hoptas dhe në mënyrë të jetë eklatante, vlerat demokratike cilat bëja të pak të në qoftë në parim, qoftë në statut, tenton të i ruaj të kultivoj. Pra, është problematike që më u deklaru hoptas, qovë nga Komisioni ose BE-s, qovë nga regulatorët tjerë që kanë mision monitorim, të qovë gjedhjeve, qovë proceseve tjera kyqe në Serbi, që të kjetë paragjësi evidente dhe është po ashtu hipokrite në substancë që nga taksa paguësit të BE-s të vazhdojnë të financohen autokratë absolut si tipi Vučićit dhe tipi i regjimit të tij në Beograd në gjyrtarë në Serbi.
Qartë. Hana, Gjermania duket pra se është shteti i Unionit Evropian që ka dalë me shpatë le të themi kundër këtyre zgjedhjeve, ku madje edhe deputetët nga Bundestagu kanë thënë se vazhdimi i marrëdhënieve me Serbinë duket i pamundur në strukturën politike pra që është krijuar atje. A është kjo le të themi një mbështetje e hapur e Gjermanisë ndaj Kosovës? E kisha marrë si shembull deklarimin apo prononcimin e hapur të deputetit Josip Juratović, i cili thot se Gjermania është partner i besueshëm i Serbisë. Pra nuk ka të bëjë vetëm qasja e tyre ndryshuar ndaj Serbisë, nuk ka të bëjë domosdoshmërisht apo në formë direkte me raportin Kosovë-Serbi, apo me faktin se kanë qenë dhe mbetin partner themi i vazhdueshëm lojal i Kosovës. Deputeti Josip thot se Gjermania është një partner i besueshëm i Serbisë, po nuk mund të vazhdoj të jetë i tillë me këtë konjunkturë politike, sepse bashkëpunimi me Turqinë, jo vetëm prej pikpamjes së Gjermanisë, po edhe prej pikpamjes së Evropës apo edhe botës së përgjithësisht, e kanë fjalën prapë demokratike, është pothuajse i pamundur për asgjë sa komiteti ndërkombëtar, është i besimit dhe i parimit që Serbia të jetë fort dhe të jetë politikisht stabile. E që kjo nuk është e mundur në asnjë formë në qoftë se bazat thelbe apo kyçe demokratike cënohen edhe shkelen, sidomos kur në Serbi tash e tuk je vetë se po shijen që janë prish. Pra, kemi të bëjmë me një ndikim të madhë në hapsirën mediatike publike, ku qytetarët e Serbisë mashtrohen, manipulohen në favor të një partije të caktuar. Edhe këto nuk e bën kush tjetër pos vetë presidenti i Serbisë. E presidenti i Serbisë, ashtu si presidenti i çdo shteti demokratik, do supozohet që të ishte i pançëm, pra të ishte aty për gjithë qytetarët e Serbisë. Në këtë mënyrë ai paraqitet, jo vetëm se paraqitet, po politika e Vučićit ka ardhur në atë moment sa që e gjitha kjo është një lloj lufte, mizore, lufte ashpër për mbijetesën e politikës Vučićit. E cila tek e fundit është në aspektin e fajot vetëm çështjekor. Domethënë tashmë kemi një Vučić i cili po lufton në çdo formë të mundshme që ai nuk është as kryetar partije. Ai nuk ka as ndonjë rol zyrtar në partinë cilën e ka udhëhequr deri më tani dhe bën një propagandë kaq të madhe dhe përfshihet kaq shumë në mënyrë jo fair, jo të drejtë. Hana, duke pasur parasysh pra të gjitha këto zhvillimet që kanë ndodhur së fundmi mbas zgjedhjeve që ndodhen në Serbi, nga reagimet e shumta por edhe nga presionet që janë ushtruar presidentit serb Aleksandar Vučić, cila është pozita e tij sot që ne flasim? Ai është duke u qirr në sensin se ndihet i dobësuar, është i dukshëm se ndihet i dobësuar. Ata në cilët kanë ndodhur si pasojë e zgjedhjeve të mbajtura pak më herët këtë muaj, mund të mashtrojnë këtë, po jo, në fakt ato nuk të mashtrojnë askënd. Po edhe këmë më ndonë se Zoti Vučić njëhet si person që ka dëshirë që duke gënyer opinionin publik, duke gënyer komitetin ndërkombëtar, ta gënjej edhe veten, i beson gënjeshtrave të tij, po ai gjendet besojnë më i dobësuar se kur për shkak se gjithë sytë e botës janë rreth tij, dhe ai po vazhdon të kapet dhe të qiret në sensin që partia SNS-i ka fituar zgjedhjet. Cilat zgjedhje? Zgjedhjet cilat kanë marrë pjesë votues fantazm, zgjedhjet cilat ka pasur shkelje evidente. Ai për momentin është tu e kundërshtuar rëndësinë e marrëveshjeve, tash po flasim në aspektin e dialogut, që është edhe më i përfshirë nga gjitha aktorët e tjerë fizik apo juridik në Beogradin zyrtar, ai po kundërshton rëndësinë e marrëveshjeve, qoftë marrëveshje qoftë shkurt, me këtë po nënkuptoj marrëveshje historike edhe të aneksit për zbatimin e saj. SHBA-ja edhe BIA kanë thënë se këto janë ligjërisht detyrueshme. Çka ka bo ky në zgjedhje se ka transportu njerëz, cilët mund ose mund të mos kenë pasur drejt vote. Me këto busqon, prej Bosnjë dhe Herzegovinës, prej veriu të Kosovës, në qendrat më të afërta të votimit në teritorin e Serbisë ku ata dhe veç kanë votuar pasaj. Kjo nuk është mënyra se qysh duhet më përtetësu një shtetë relativisht potejet i marë në pjesën e regionit të Balkanit të Ndimor. Nuk një dikun që do mund të aquen të Serbin demokraci në kohë të sot, mështë pak nuk një dikun me mendim apo logik të arsyshme që do e aquen të Serbin demokraci.
Qartë, Hana, ndërkohë Rusia ka dal hapur pra në mbështetjet të Serbisë, teksa përpiqet që fajin për trazirat pra që po ndodhin në Beograd ta hedh nga ana e Perëndimit, por nëse e shohim pak më thellë pra këtë situatë, a ka një përplasje të fushive të mëdha këtu që po luhen në fushën e Serbisë? Serbia e ka shmang bashkëpunimin, jo bashkëpunimin, po afrimin me BE-n, duke gjithmonë duke afruar më shumë me orbitën e Rusisë dhe Kinës. Një prej arsyeve kryesore, ndonë se ju arsyeve vetme, është edhe raporti me Kosovën. Serbia në njërë të vazhdushme e ka kërku mbështetjen e Rusisë dhe për me kundërshtu pavarësinë e Kosovës, që cilën edhe ka bua dhe ka marrë. Qka ka qenë qasja e bashkimit Evropian dhe kësaj, është se e ka mbajtur gjithmonë si kur Serbia të ishte e ka tapërtuar nga gjithë anët dhe duke i dhe ndëmë thënë karota, në sensin që karota për të mbajtë sa më afër, që t'ju rri sa më larë këtë refuqive, si që përmenda, Rusia dhe Kina, me gjithat që nuk andove. Që ka duhet bëj, momentalisht, bashkimi evropian është, si pas meje, që të reflektoj në këtë qasje, dhe të reflektoj se për pasoj, as gjithë mi nuk ka sjellur ky debatim i tepërt, apo jashtë gjithë masin dhe i. Pra, BE-ja nëse nuk e ndrën qasjen e saj, Serbia ka me vazhdu me ndjek, ju vetëm rrugën e saj, po sjellin e saj të natyrshme të mos bashkëpunimit me BE-n, për jedhoj do të vazhdoj edhe animin nga forcat si Rusia dhe Kina. E qartë, Hana, rezikon që kjo përplasje të përfshinë në mënyrë brutale edhe Kosovën? Tash, Në raport me juves me zhjithit, për në raport me gjitha sfidat që kanë dojnë, ka pasur të shumët, që kanë të në përshembul si rasti i Sonja Biserkës, që është një prej aktiviste më të shukara në Serbi, jo vetëm për drejtate një rjutë, po së të mos në raport me Kosovën dhe rastën Kosovës. Ajo ka thënë se në marë parasysh, ajo është një prej të cilave nuk është skeptike në fakt. Dhe unë, jo vetëm si kryetare e Komitetit të Helsinkit në Beograd, po edhe si opinion, pajtohem e të. Sepse ajo thëtë se në rrethonat aktuale geostrategike, siguria është prioritet për jo vetëm për Perëndimin, po për gjitha forcat e shteteve të mëdha. Edhe në këtë aspekt kam u tentu më parandalu çdo përpjekje destabilizimit të sigurisë në Kosovë. Sepse destabilizimi i sigurisë dhe mirëqenjes së Kosovës si shtet dhe mosënimit të saj si pavarësi, krijon gjohatit në dojën të rajonit. Është pikë kyçe dhe është pikë te delikate. E qëkjërë që e vje e kuqe që çdo tentimi Beogradit për qmendurinat të tjera nuk do të lerohet edhe si tjil nuk do të falet. Qka është të nësishme për me u përmend të tërë se ka pasur të tjilë që kanë thënë se Beogradit, të zyrtarë, ju është falur, dhe nuk ju është kërkuar logari për qka kanë bërë në Banjsk, mirë po ka të tjilë që nuk janë skeptikë, si shtash, si rasti i Biserkës, e cila thëtë se ndonë se nuk janë, është evidenti që nuk janë marë sankciona për masa ndaj Serbis për që kanë dollë në Banjsk, po ka mendime cilatë, ose ka opinionistë cilë thonë se Serbia nuk shijet me njejtë dhe se besimi ndaj Vučićit është Vučićit si president Serbis, por njëkosisht dhe politikave të Serbis, atyre zërthale, është shembur dhe është dëmtuarën. Pa e përmendu këtë fakt nëse pozicionin negacijues i Kosovës është forcuar dërshumë, si dhe mas gjatë ditëve dhe muajtë këndohet kësoj. Pra, me një fjallë tjetër nuk besaj se do tentohet të ketë për shkallëzim të eskalimeve në Kosovë. Ndërkohë, Hana, duket se një faktor tjetër destabilizues është edhe kreu i Republikës Srpska Milorad Dodik, pra i cili ka paralemruar shkëputje nga Bosnjë dhe Hercegovina. E shini këtë pra si një opcion të mundshëm që sigurisht, po them këtu në duke, du të kishte edhe pasoja fatale me shkeljen e marveshjes Dejtonit? Qka ka bo skandalozi me Lora Dodik, po që e skandalozi përse ju vetëm në këtë deklarim, po në shumë veprimit sa ti ka marë në pozitën që ka ndonës është i akuzuar për edhe i sankcionuar nga Departamenti Shtetit për Korrupsion, a i ka vlerësu se me shkëputjen e Republikës Srpska nga Bosnia dhe Hercegovina, Amerikanët do të rëbohen dhe do përpiqen të
kërkojnë apo të bëjnë ndërhyrje, por beson se ishte Republika Srpska nuk do t'a lejojë një gjë tjetër. Dhe me miq, ai nuk është se ka sqaru ku e ka fjallën, dhe më thonë për ku e ka fjallën, mirë po dim sfar raportit mira ka do di ku me presidentin rus të tanishëm, Vladimir Putinin, dhe me këtë jetër posë me atë me të një ka politikat të jetë njëta, pra po të thuaj se diktatoriale, po për ta shmangur termin diktatur, do të e atë pak të autokratike dhe në masën në të malë që një vota përndimore, me pra mishtë ti janë ku fjetër pos kreministit Hungares, Viktor Orbanit dhe presidentit Rus Vladimir Putin. Një tash qka parashikimi se qka mund të bëhet në raport me këta, do e realizojmë atë vërtet një, s'po thëmë kërstim, po një paralajmërim të tjil, apo plan të tjil, pra shërbimi në Republikën Srpska, nuk e di, mirë pa ambasada e shteteve të bashkurat Amerikës në Sarajevë, ka dollë me ragin publik, ku ka thënë se Republika Srpska është një etnitet brenda shtetit të Bosnjës dhe Hercegovinës. Pra është pjesë përbërëse e vendit. Mirë po, as Republika Srpska dhe as Federata e BIH-s nuk ekzistojnë jashtë Bosnjës dhe Hercegovinës si etnitet të pavarur dhe se tilla nuk duhet të mendohet për to. Pra, theksohet se kushtetuta e Bosnjës dhe Hercegovinës nuk parashikon të drejtën e shkëputjes së një njësie apo e ndonjë lloj njësie tjetër nën shtetërore, qoftë administrative, qoftë federative. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bërë qartë, po edhe në mënyrë të përsëritur se kanë me vepru për me kundërshtu çdo veprim anti-Dayton, çdo veprim që shkel marrëveshjen e Daytonit. Dhe se shkëputja është një veprim avantgard, jo vetëm avantgard, po skandaloz ndaj respektimit të kësaj marrëveshje. Zoti do dik, e tha se mendon ose parashikon se mund të ketë veprime nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mirë po se çka do ndodh mbi shit pos. Do diku njihet për ndërmarrje apo marrje të veprimeve të çmendura. Tash është apo cilat mbeten skandaloze. E qartë, Ana, ndërkohë do duat të ndalim pak tek pranimi i targave RKS në Serbi. Si keni lexuar ju këtë lëvizje pra të qeverisë së Beogradit, ku kohë më parë e dim shumë mirë pra që shkaktoi edhe trazira? Lëvizja vendos se këto e ka marrë si trofeun ose si lloj gëzimit të fund vitit, një shënim të suksesit tepër të madh, i cili edhe është, sepse unë nuk vlerësoj se një gjë e tillë do bëhet domosdoshmërisht pa insistimin e kryetarit të kësaj partie, pra kryeministit të tanishëm të Kosovës Kurti. Megjithatë, ndonë se Serbia në mënyrë zyrtare doj një targat e shtetërore të vendit të Sajfqin, pra Kosovës, të fillu për një janar 2024, këtë e shumë shumë si cilloj ikje, apo si pasoj e rezultate, e jo të rezultateve, po të zbulimit të faktit se sa skandaloz ka qenë procesi i zgjedhjeve në Serbi. Pra, Serbia ka në shpinë rezultate skandaloze të zgjedhjeve të fundit në këtë vend, dhe duke dashur të ikë presionit të bashkimit evropian ndaj këtyre zhvillimeve, e ka bërë një hap që është një ndërhapet minimale, ndonë se asë pak ju i rëndësishëm. Pra, po them që nuk do e shikoja vetëm si rezultat pura të këmbulljes së Zotit Kurti, me gjithat nuk duhet të timiret kjo si merit. Diku 4.000 pronar makinash i kanë konvertu targat ilegale në targat RKS. Medje, kjo ka ndikuar që administrata shtetërore Kosovës edhe të vazhdoj afatin, të shtyje pak afatin për shkak të interesimit të madhë që këto targat të konvertohen, që që është rezultat që meritën duar të rritit e veta. Me gjithat, nuk duhet që jetë në aspekt naiv të fjallës që kinë se kjo ka qenë vetëm si rezultati këmbullis të Kurti. Bashkimi Evropian ka padorin të këtu, dhe zgjedhjet skandaloze në Serbi. Hana, ndërkohë, ndodhi çfarë ndodhi pra gjatë këtij viti me dialogun, ngelëm sërish pra në vend numëro pavarësisht të përpjekjeve për të ecur përpara ky proces, por çfarë pritet në vitin e ardhshëm, pra në vitin 2024 të ndodhë me këtë proces të dialogut? Ka të tillë
shpeshuar skeptik. Ka të tjilë që vlerësojnë se dialogu ka vdekur, ka dështuar. Ka të tjilë që mendojnë se dialogu ka ngjecur. Mirë, por nuk ka të tjilë të cilët mendojnë se dialogu po shënon progres, ose po vazhdojnë në një formë si çdo i kishte një dialogu të mirëfillt. Dhe kjo është vërtet në fakt, sepse tashmë e dim që dialogu është në ngërë, që? Po. Megjithatë, nuk ka ndonjë relevancë për Kosovën e obligimet e Serbisë ndaj marrëveshjes së dialogut kanë përfshi apo jo në kapitullin 35 të kornizës në Kosovë. Sepse duhet na interesojë nëse Serbia bën para në antarësim për të antarësuar pra në Bashkimin Evropian ose jo. Për Kosovën ka rëndësi që më bloku procesi i antarësimit në Organizatën Ndërkombëtare. Edhe me gjitha, 2024 në shosë një loj testi për Bashkimin Evropian që me dëshmu se me të vërtet i përkra vlera demokratike në cilat pyret, tashe që nga themelimi saj, edhe që do filloj të reflektojnë ndaj zhvillimeve të 2023-ës, respektivisht të 2022-ës. Për ndryshe, që do më të thëja është se bëja, ju bëja, po krye negociatorët dhe pastaj gjithë ekipi tyre mbrapa këtyre zhvillimeve dialogut nuk ka pasur asnjëherë proces më të vështirë të dialogut se sa ky në cilin është i përfshirë Zoti Guti si përfaqësues i palës së Kosovës. Kjo duhet thënë, kam fjallë, kjo me të vërtit duhet thënë. Asnjëherë nuk janë lodhur më shumë, asnjëherë nuk janë gjenë më të sfinitur se sa tani. Për shkak të, jo vetëm karakteri Zotit Kuti, sepse nuk flitet të thjesht për çka përfaqëson Zotit Kuti si karakteri, kam fjallën qëndrimin edhe çka ka sjellur në tavolinë, qoftë edhe lojrat e fjallit. Mirë, Hana, do të mbyllim me në fund pra me asociacionin, si e shikon t'i këtë përbalje të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me Bashkimin Evropian për asociacionin, tek sa është zotuar se Kosova duhet të shkruaj vetë një draft status për asociacionin, ndërkohë që reagimi nga Bashkimin Evropian ka qenë se kjo duhet kishtë ndodhur kohë më parë dhe tashmë është koha që Kosova të bëjë vetëm sugjerime. E përmenda luajnë e fjallë pak më parë, edhe kjo është një prej shembujve më, s'po thëm e klatant, po është një pëjshembëve që duhet në përmendur se përket faktit se saherë që Bashkimi Evropian ka dështuar dhe madjes nuk ka tentuar që të vë presionin në atë që është në fakt fajtori, pra në atë që nuk po e qënë dialogun për para, po gjithmon po e stejt dhe po e vendos, po e shkakton në gërqe, servis. Saherë që bëja ka dështuar të bëj këtë, është kryen nga Kosova, ndonë se Kosova ka është pajtuar të përmbush obligimet e veta të nënshkruara në marveshjet relevante, dhe në një pik. Kryeministri Kurti është përgjigjur me, s'po theme ironi, po me të vërtet me lojë fjallisht. Për shembul, a i ka thënë se, kur jo shtënë se përmbushja e asasionit, apo e marveshjes në fjallit varët prej Kosovës, për sej, Kryeministri Kurti ka thënë, atëherë mirë, me qenë se Serbia nuk do të t'i plëcoj ato kushte, draft statut në asociacionit mund t'a bëj, mund t'a shruaj, mund të propozoj një, sepse me që draft statut, si qenë ka qështje e brendshme Kosovës, do e shruaj një në konsultim me ministrat e me Nena Drashicin edhe Albert Krasnicin. Serbia e ka bëm me dje, juveç zyrtarisht, juve të më qka kanë folë ta tet a tet, po edhe me shkrim që nuk e ka asë ndërmend të respektive obligimet kryesore prej marveshës, qoftë prej aneksit, qoftë prej fix marveshës lojit. Kjo dëshmon se Kosova duhet me kërku që një marveshje, tashme duhet të kërkuj që këtu marveshje të bëhen me drejt për drejt me bëjnë dhe me shëpanë. Në mënyrë që ta përjashtojme një performe Serbinë përshkak se ju vetëm që është treguar problematike e rebele, po është treguar komplet ju e përgjeshme dhe ju logaritën se në raport me pozicionën e sa negociatorë, cilin asë nuk e ka respektuar asë njëherë, po edhe është cilur me të si që ka dashtë vetë. Nuk e ka plasur në fjartë. E shartë. Mirë, Hana, të falenderoj shumë që ishe me ne sot në aktualitet dhe ju urojmë gëzuar festat. Falenderit shumë, unë dojë të ja vetëm një fjallë se për këtë asasionit, vetëm një mesaj, e ajo është që urej që kjo të qijet se si e tjilë që asasionit të bëhet për hirë apo për të mire në mirëqenjës e qytetarve të sërbis, qytetarve serb në Kosovë dhe ju për manit e Vučićit. E shakë, mirë.
Me fet, ju rej dhuj vit në ri, që 2024 vit sa me mbar, edhe sa me begatëshmë, si në dialog, si në politikat brendshme, si në jetet tona. Ju falenderoj shumë, Hana. Falenderoj dhe ju të ndërruar të rishikues për momentin dhe gëzuar festat.